Shpejtësia e madhe me të cilën udhëtonin ka rezultuar fatale për dy të rinj nga malësia e madhe. Aksidenti i rëndë është shënuar rreth orës 18 të mbrëmjes së të enjtes në aksin rrugor Shkodër-Han i Hotit. Pikërisht për shkak të shpejtësisë të normave të lejuara, të rinjt kanë humbur kontrollin e mjetit tip BMW me targa italiane BV003BT, e cila ka përfunduar në kanalin në anë të rrugës në fshatin Shtoj i Ri. Dëshmitarët në vendngjarje thanë për Ora News se drejtuesi i mjetit për të evituar përplasjen me makina të tjera ka manovruar duke dalë nga rruga dhe ky veprim e shpejtësia e madhe kanë shkaktuar përplasjen e mjetit me një mur rrethues e më pas ka përfunduar në kanal. Përplasja ka qenë fatale për 20 vjeçarët Ervin Medin Dreca dhe Eugen Samin Dreca. Mësohet se dy të rinjt ishin kushërinë të parë me njëri tjetrin dhe djem të vetëm për familjet e tyre nga fshati Boriç i Madh i Malësisë së Madhe. Banorët të zonës, por edhe drejtues të automjeteve të tjera janë përpjekur të vinë në ndihmë sapo kanë parë përplasjen e automjetit. Ata janë afruar në vendin e ngjarjes, por kanë parë se ishte e kotë pasi dy të rinjt kishin mbetur të vdekur në vend. Trupat e pajetu përcollën në morgun e spitalit të Shkodrës për të kryer autopsie, procedurë kjo e procesit hetimor që policia e qytetit Verior nisi më njëherë pas ngjarjes së rënd.